Botimet më të ershme të dritroa gollit, por edhe ato më të reja të regjistruar në fondin e bibliotekës kombëtare i prezantojnë publiku si një homazh për autorin. Në ekspozitën që gjendet në hollin e bibliotekës kombëtare nuk mungojnë as përkthimet e veprave të Agollit në frëngjisht, anglisht, greqisht e shumë gjuhë ku njoha arti i tij. Vepra me kapak të kuq botuar kohë më parë është ekspozuar e plot bashkë me autorët që dritroa golli i përktheu për shqiptarët.